sepse ka Ministria e Arsimit një reagim të fundit, një sqarim, një komunikat për atë që raportuam edhe më parë, por edhe që ka zhuar reagimet shumëta, që ka të bëjë pra një tender për caktimin ose mrimin, zgjedhjen e një eksperti që i monitoron mediat që atakojnë Ministrinë e Arsimit. Dhe do të shkojmë me komunikatën në rrjetin social Facebook të ministrisë, që thotë se gjatë ditës së sotme në media është publikuar lajmi se Ministria e Arbrien Agavcit me tender për ekspert që monitoron kritikat e medjave. Divizioni për komunikim publik ka hapur tender me datë 23 maj 2024 për shërbimet të veçanta respektivisht për kontraktor individual për monitorimin e medjave, qasjen e dokumente publike dhe financiare me qëllim rritjen e transparencës me publikun, por edhe informimin e stafit menaxherial dhe politik lidhur me lajmet që kanë të bëjnë me arsimin. Në bazë të kompetencave të veta ligjore dhe panjohurinë e kabinetit, divizioni për komunikim publik ka përgatitur gjithë procedurën për këtë tender. Lëshimi ka ndodhur për shkak të zgjedhjes së termave jo adekuat dhe duke qenë pa qëllimshëm. Ky departament u kërkon falje medjave dhe qytetarëve të Kosovës. Do monitorimi medjave është detyrë të cilën divizioni për komunikim publik e kryen për shumë vite dhe kjo i ka shërbyer në vazhdimësi mashtit për ta mbajtur të informuar për lajmet që kanë të bëjnë me arsimin në Kosovë. Dhe asnjëherë nuk ka qenë dhe nuk është qëllimi mashtit për të kritikuar mediat lidhur me lajmet që i publikojnë apo për të ndikuar në politikat e tyre redaktoriale. Divizioni ka kohë që funksionon me numër të vogël të zyrtarëve dhe duke qenë se muaj më parë edhe një zyrtar e divizionit është transferuar në një ministri tjetër, ka krijuar vështirësi edhe më të mëdha në funksionimin e tij. Prandaj duke u kërkuar falje, kërkojmë mirëkuptimin e mediave dhe qytetarëve për lëshimin e paqëllimshëm, thot Ministria e Arsimit. E tani koha për bisedën në studio do të flasim me Azren Shalën nga Partia Socialdemokrate. Përshëndetje zoti Shala. Faleminderit për ftesën ime. Mirë se erdhe. Fillimisht nisim me këtë lajmin e ministrisë, pati reagime të shumta, u quaj skandaloze të tjera, por duket që edhe nga sqarimi i ministrisë ka pasur një lloj skandaliteti. Fakti që kanë reaguar, është kërkim falje me vend apo jo, është tentuar të matet një farë formë opinioni. Duke e njohur punën e qeverisë për këto 3 vjet, edhe duke e njohur mënyrën që shvepron ndaj çdo zëri kundërshtues, ne besojmë që lajmi i parë është i vërtetë, por me që skandali u rrit edhe reagimet kanë shumë të me drejtë, atë qeveria u tërheq sepse ka pas frikë nga rrjedha e tutjeshme. Pra nuk është gabim, por ka qenë, si më thonë, një farë prove me mat deri ku lejon, deri ku shkon opinioni publik, sa duron kjo shoqëni, me më rrinë derit ajo pikë sa që kryot një digaser, po thonë kushtimisht, që e monitoron punën e medjave që e shajnë qeverin. Pra, këta jonë kjo mentalitet autoritar. Sot është prova, në tarmën kemi me shfaq edhe ma tutje, kanë me shfaq edhe ma tutje. Pra, po thënë që dhe me tutje mund të shfaqin, të mos dorëzohen? Deri sot e kemi pa duke bon, kemi pa shpesherve të ndosën edhe sa ka qenë opozit, edhe ta si qeveri, vazhdimisht ju pengon zëri kritik. Sa herë ka kundërshtim konstruktiv ndaj saj, ne kemi pavë të ndosëm të reaguar qoftë me video, qoftë me deklarata, edhe jo reagim me kundër argumente, por kemi pa reagime duke stigmatizuar, duke linçuar njerëz. Videot e incizimit të tyre janë të famshme, ku akuzojnë njerëz për bashkëpunëtorë të Serbisë, akuzojnë njerëz për kriminal, për të korruptuar, edhe kjo është në vazhdim e asaj, por me që e thash reagimi i mediave që është shumë mirë që ndodhi, është shumë i madh. Këta po i ruhen edhe për një kohë skandali, sepse edhe jemi me një kohë kur mundet me pas zgjedhje. E kjo vetëm ju prish punë elektoralisht. Mu konë situata pak ma e qetë, supozojmë para një viti e gjysë, dy, këta se kishin e klajmin, kishin vazhduhe, kishin insistuhe me mbret që është mirë edhe kjo që po bëndë. Mirë, e rëndësishme është normalisht që e ka media, pikrisht. Sepse po të mos ishin media. Për fatin e mirë, aktualisht kësaj qeveri autoritare në ball i kanë dalë veç mediat edhe PSD-ja. Të tjerat janë të heshtur në shrum, dorën zemër edhe disa jo qepo shumë pak, edhe në jo qe aty i ka shtin i kret ato këthetat e veta dhe Kosova praktikisht është pa opozit, që i bjen opozit parlamentare. Kështu që për ne jo kështë qëtësimi matë, po mirë që e gjithësejnë mediat edhe PSD-ja e po eruin pak atë balancën e demokracisë, po thëmi kështu. Por kjo opozita, këtë që ka Kosova, të zëshmë se jo, po kërkën zgjedhje. Mimli Krasniqi para pak minutash i ka dërguar letër kryetarit të LDK-s Lemir Abdexhiku dhe të AK-s Ramush Haradinaj për shpërndarje të kuvendit, me qras LDK-ja edhe AK-ja nuk po pranoi. Pra fillimisht po duan dorëheqjen e Kurt. Dëgjoni, kret kjo fabula nga darka e famshme që po i thon me atë titullin e Kadarit, darka e gabuar për PDK-n.
edhe drura për kurtin, me qaj po e tashme e ka shëndrua një instrument për deken, po përpichet me shëndrua edhe ledeken me aken, po ky hezitim i të dyja paleve, por me shkun zgjedhje si pas mënyrave të kundështarit, flet shumë. Se teknikisht na im, ka kushte për zgjedhje. I kanë edhe numrat, mundi me shërbo qeverin. Qeshtë janë këtu, palët e barikadume, këne e kemi aken, ledeken, këne e kemi pëdeken e vëdëvendosjen, po e presin cila palë, po e bon hapin fillestar, hapin me katar. Sepse kështu, si me thonë, pasrohen vetë. Nëse shkon vendin zgjedhje, duke u dërejt qeveria, qysh po lyp Lumiria dhe Ramushi, atër del që qeveria pranon dëshimin e vetë për të rivjet qeverisje, edhe kjo si një farforme ishtin loj këta ngarën elektorale. Nëse ndodhe kundër ta që përdo kurti mërzuë qeveria duke u pas një unanimitet të partive opozitare, atër kurti vetë pasrohet. Po ka rëndësi, sepse nëse erëzojnë partit opozitare, kurti thotë, kurti rëzultatit qeverisës të kurtit të din qytetarët, ta zëmë qoftë me ndërheqës, qoftë me shkarkim. Kjo mbulohet me propagandë, por nëse kurti dëriqët, edhe nëse kurti në shkarkojnë, jonë dy, pasaj jonë dy fabulat ndryshme. E këtë luks, për fatë të mirë, nuk pja lejon ledekeja dhe akeja, edhe pse me shumë vones, edhe nja besojmë që edhe ta jonë instrument, po jonë nivele matë vogla se sa që ovo pëdëkeja. Pra rëndësi ka që shkozë në zjedhje, pra ndaj asë një falë, se bon hapin. Pse po e thoni pëdëkeja? Po, qyre, tash, tri vjetë... Pse ka rënë në kthetrat e kurti, si shpë thoni? Unë e menoj që këtu arsyet jënë këtë ulta, parimet jënë strategjiket pëdëkes, dëshira për pushtet, pëdëkes po i kondo për pushtetin, po e lyp pushtetin. Ska qenë që 5 vite në pushtet? Ska qenë që 5 vite në pushtet, edhe këta aktualisht që jënë në PDK, për fatin e keqë, mendoj unë si azren, po asipë së dhe kemi një bindje që këty një nuk i intereson kur gjonë, ma di as fati i PDK-s, ju intereson veç pushteti, kasta aktuale që e olpeq PDK-n. Këta jënë njerës, si më tonë brezi i dytë ose i tretë i PDK-s, të tretë nuk kanë asë një lidhje emocionale me vlerat që i ka PDK-ja në historinë mrapa, vlerat e luftos, vlerat e qlirimit, ato që PDK-ne kanë bo parti, alternativë, dikur, serioze, sot këta për ato vlera ju vjen turp, këty një vjen turp me kalëzu që jonë pasar që ta shimthaqe dhe kadri veseli, më sarro, pra ndaj sot, këta... E përmendin, si me gjithëm, që e marim, Uranus Malin fushatën e ti për Prishtinën, pa logot PDK-se ka bo 95% fushatës. Këtë njëve në marë që në PDK, po kanë vetë, ka qenë e falë e shënimi, si që ka thënë, pikrish për ta larguar politikën nga menagjimi, si që thështë, a i se ka nevoj Prishtina për menagjer. Këta, unë pra po thonë, këta kanë komplekse ndaj kurtit, këj kompleks i ka shtimu distancuën nga identiteti i vetë për e një partijet demokratike në kaliumon, edhe këta bëjnë edhe fushat pa logot për PDK-s, edhe sot mundon mi për një gjak kurtit. Pra darka e mebrit është gabim fatal. Tri vjetë Albin Kurti, i ka linquë, i ka stigmatizuë si bashkëpunëtor të Vučićit, vetë PDK-ja e ka cilësuë si lider autoritar, si lider që po i bën dom Kosovës, qysh bashkëpunohet me një njeri që i e i bindon që Kosovës po i bën dom edhe është ratar i kombit. Pra, qyre Izraelin, Benjamin Netanyahu nësot, opozita po e cilëson si problematike dhe si autoritar. Nuk bashkëpunon, edhe me një qeshit jashme që është në luftë atin në Gaza, nuk bashkëpunon, ka thyrit madhe aty. Është qeshtje parimore, këtu s'kemi të folë asë për parime, asë për bindje. Jemi të folë veç për interesat ngushtë të membri i Krasniqit me një grup aty që PDK-n e ka bërë vetën, jo pse e don PDK-n, po e shfrytëzon për pushtet personal. Por nuk është që s'po e përkrahin këtë formë edhe temi kjo ka sa e vjetër PDK-s siç po thonë. Nuk jam i bindur, nuk jam i bindur. Jo po, na kemi pa deklaratë aty. Ne kemi pa aktër të pakt politik që janë këtu me ata në Hag, sipas informacioneve të brendshme që kam, ata janë të pakënaqur krejt me veprimin e memlit. Nuk e besoj se mund të shkon Sami Lushtaku i ka dhënë një farë mbështetje kështu morale, po besoj që është më shumë përpjekje e tij për me krijuar gjoja të imazhin publik që megjithatë tonë kjo nuk është gabim që po bën Memli. Në vetvete ata e dinë që është gabim i madh. Memli, kasa e Memlit, PDK-ja aktuale e ka ngul fat. Edhe PDK-n, por ky është problemi jon hiç. Problemi jon është me këtë çështje, duke u shëndruar instrument kurtit, këta po e ngulfatin edhe Kosovën. Nëse këta i bën bateritë që janë bën tashmë, kurti ka me pas pushtetin edhe më të garantuar, kurti ka me pas edhe më gat qeverisje, ndërkohë këta ka më shfrytzuar gjithmonë për çdo dështim. Fajet i kanë këta, por çdo sukses e marr vetë vendosja. Fati i LDK-s është ka e prit për DK-n. Ndashta Memli ka marrë mësim prej asaj që i ka ndodhur LDK-s në 2020-ën. Ramush Haredini nuk e di, mendoj që Allaj, nëse rritet presioni ose oferta, më mirë me thonë e kurtit, Allaj thujët si kur për DK-ja, po besoj që në fund kret, edhe LDK-ja nuk ka më koni qëndrushme. LDK-ja është për zgjedhje.
po unë kret partitë opozitare i pyes një send, ose pyetja e Vesodes ka qenë shumë e qartë. Pse në zgjedhje? Cila është kauza juaj që është në linjën e kundër me pushtetin? Kauza është se qeveria Kurti po e dëmton vendin. Edhe jo. Po dukeja këtë e ka si lloj arsye. Po dëmton vendin. Po e akuzon që po e trathon kombin. Po e ke qeverisë Kosovën. Po e akuzon që ka bën prishje të raporteve me ndërkombëtarët, me aleat ton historik e vital që i kemi. Qysh bashkëpunohet me qytetarin im? Unë qëto s'u kuptoj. Pasadeja qytetarin ka të paqartë. Po bashkëpunim, bashkëpunim për shpërbërjet ku vend sepse opozita si ka numrat. Prandaj duhet edhe për groja e pushtetit. Bashkëpunim për me shpërbërë kuvendin është i bjen me qu ujnë mullin të Kurtit, sepse Kurti, mos harroni, Kurti i leverisin më shumë të aktualizë zgjedhjet, sepse Kurti ka një dështim spektakolar në Këshillë të Evropës. Neve në këtu na ka kallëzuar që unë me aftësitë e mia, me dijet e mia, qeveria jone e dijshme në politikë, në shkencë këto, arrin mi bindë me negociata ndërkombëtar, mi te kaluë do fazat e antarësimeve në përkësi organizata, pa pranue kompromise. E pam që nuk funksionon kështu. E pam që ato që Kurti i qunë zgjuarësi, jënë retorika boshe, e ndërkombëtar nuk i hanë. I hanë në Kosovë, Dimë Albasha, e i hanë ata deputet që i ka kret robota me telekomandë. Pra ndaj, ky dështim, spektakular, jo gjithë, i Kurtit, nuk ka vetëvendosja unifikim të themin qëndrime në grupin parlamentar. Nuk ka unifik, unitetin e ka prish veç një qeshtje, kodi civil. E ka prish kjo qeshtja e këti në grupit pak ma radikal, që janë me bindje ma radikale, me bindje me sfond religios, por këta nuk e kanë kundërshtu Kurtin për asni politik tjetër, rrallë e hiq. Pra këta, një qeshtje që është e ty në morale, botë kuptimore, i ka pozicionue onash Kurtit ose për kundër Kurtit. Pjesa tjetër, janë robota me telekomanda im. E në qëto momente, po thonë prap, mos ta umi fuqin e argumentit, që po do me thonë une PSD-ja, këtu i leverdisin Albin Kurtit zgjedhjet, sepse a e ka një dështim të madh. Nëse vazhdohet me këtë dështim të madh, spektakolar, që e ka në Këshillë të Evropës, Kurtit ka mirar për kraja. Si të shkohet zgjedhje, si në mos të shkohet zgjedhje, këtu muajt vazhdim nuk është që do ndodhë diqka. Sepse do të ketë zgjedhje në Evropë, zgjedhje në Shqipëri, pastaj pra nuk është që do të ketë themi dështime të tjera sa i përket çështjes së proceseve integruese. Këtu nuk jam fort i sigurt, tashmë partia në pushtet vetëvendosja o bën e paparashikueshme në performancën e vet dobët. Këtu nuk e keqja nuk ka fund, ky nuk është fundi i të keqës. Këta kanë më bën edhe më keq vendit, po këtu në pyu leverdis për çështje elektorale, se që i bëjnë keq vendit mos jeni shumë bindon. Neve na ka befasuar çdo herë na ka befasuar neve se pasa jo, po opinioni u befasuar vazhdimisht me skandale pas skandale që ka bërë kjo qeveri. Pra skandali se ka prit skandalin. Kështu që tash në çet moment unë jam parim për zgjedhje, pasa do jesh parim për zgjedhje, por për me shkuën zgjedhje, jo vetëm për hir zgjedhjeve, duhet me krijuar një kauzë. Cila është kauza që ti e plason po thon kushtimisht në elektorat, edhe thu që kjo alternativë është më e mirë apo Kosovën? Po nuk mund të edhe... Por kundër qeverisë. Po, ata po shkojnë zgjedhje, kanë ja votuar asociacionin. Kurti është e ka pranuar atë pjesë. Pse po shkojmë zgjedhje? Me çet format politik që e kemi në kuvend, kalon rrat më veshje. Po nuk mund bëhet kauza tash për 5-6 muaj, sa ka mbetur deri tek fundi i mandatit. Kjo është edhe muaj. Kjo është një problem tjetër sepse për 3 vjet qeverisje të Kurtit, qeverisje të keqe ose keq qeverisje më thon më mirë, opozita ka qenë e nënshtruar total. Halli i tyne ka qenë cilat veprime që i bëjnë në brendshme politike, në organizime e këto, me i pëlqyje levizet dhe të ndosje. Edhe zgjedhja e strukturave të reja, mas 2021-ës, edhe reformatimet e partive që i kanë bo brenda logikës, brenda hegemonisë se vetë vendosjes. Kretë njerës figurat e vjetrat të në partive, LDK edhe PDK për flasë, jo AKE, kretë i kanë bo, i kanë hek figurat e vjetra ato që i ka shalë Albin Kurti. Pra këta janë nën hegemonin e diskursit politik e publik të Kurtit. Pra ndaj, kësi formati, në kësi rrethane, mi abon argatin Kurtit, ti ati e ka bërë një shërbim të madhë, je ka amneston, je ka justifikon, por një keqeverisje matë keqen që e ka pa historia e Kosovës që nga pavarësia kënaj. Pa nëjë është gabim në qësi regula e në qësi kohë me shku në zgjedhje. Normal Kurti ishtë me shku në shpi moti, edhe me shku në zgjedhje tjera, po me kauza që i tregon qytetarve cila është verzioni, cila është alternativa jeme e kundërt që e qetë poshtë edhe e zhvlerëson veprimin e qeverisë. Tash është edhe kjo argumenti tjetër, si që thot PDK-ja, tash nëse zdërhiqet, a duhet të lënë të vazhdojt pra kjo ke qeverisja apo duhet ndalë, gjetur forma që duhet ndalë? Unë menoj që po, ma mirë është me Leon Kurtin, ke qeverisja ti nuk kam e zgatë shumë, kemi edhe 6 muaj, na shkem edhe pak muaj im në fundin e mandatit, pas e shkem në zgjedhje kushtetuese. Po, pra 6 muaj nuk mund të bëhen dom i madh sa e bëhen për 3 vjet e gjys. Kjo që ta çojmë deri në fund ose
me apru punën Kurtit, nëse kish pas opozit për një me, që mund të rreqë vetë kë. Dërheqja e Kurtit tregon e edhe i shkon një madrë. Qysh opozita e kish detyru mund të rreqë, që po tani, ish dërheqë vetë, nëse shkon opozita jo, e mirë? Jo, opozita aktualisht nuk e voton mocionin për me shpërbo kuvendin. Edhe Kurti, nëse problemet që i ka ndërkomtare, presionë ndërkomtare, por me zbatue draft statutin e asociacionit, ta na vjen para një zgjidhje vetme. Ose dërheqje, ose e pranoj. Kurti se ka ndërmend me pranuet pak të ndenë zhjelët tjera, për me hinë fushat me narracionin që unë këmë rezistuve. Nërko, obligime ka Kosova. Obligime ndërkomtare, për shak një shkrimin në Bruxelles e në Horë, ka Kosova. Por këti i duhet narracioni, ajo fabula që me in fushat me qatë idejnë që unë se këmë pranua dhe jem rezistent. Kjo i dhejës ka pak në elektorat. Pra ndaj këta është mirë me Leon Kurtin. Letë vjetë, letë bërbalot Kurti me dëshrimin e vetë. Mos ta amnestojnë, të eshë për boku vendin. Oshë gabim fatal. Ndërka që për këto zgjedhjet të tjera, ju rikthy një farëhullë me deklarimeve Kurti për Trumpin. Dhe tha që është një angth. Jo veç për Kosovën, për edhe për Evropën. Na, si PSD, nuk menojmë që është angth. Se pikrisht edhe caktimi zgjedhjeve të parakoshme, shumë kush e ka lidhë me procesin zgjedhor në SBA, pra të kryen para se ndrën administrata eventuale atje. Okej, po që hajde, po hinë zgjedhjeve tash në korrikë, po së pozajmë, që po fillot një datë 7 korriku, po bo një qeveriri, prap me Kurtin kryeministër, me patericën në qeverisje për dekele, dekej ose ake cila do qoftë, prap ka marrë Trumpin e se ka marrë në pushtet. Që ka ndryshon? Pra presioni ka më koni njët. Për paktën mund tjetë një parti politike që ka komunikim më të dungur, kemi ose më normal me SBA-n. Jo, po SBA-t komunikojnë me kryeministrin, ata komunikojnë me institucionot, me ata që kanë funksione. Pra ata respektojnë qëtë minimum integritetit gjithë shteti. Që që na prapë, si pas kalkulimeve, si pas matematikave, kemi me pas kryeministrin Kurtin. Pra ndaj, kjo është ankthi Kurtit, ankthi i zgjedhjeve, ankthi i brend, ankthi i mrendshëm. Nuk është hiqë ankth Trumpi, edhe për ma tepër, kjo është kontraditëve, se këtë emisar. E pse e përmendin e së të një? Se e ka përmend ankth? Por me shtu e gjoja argumente shtes, pse duhet me shku në zgjedhje. Këto jonë, kretë për konsumë mrençëm edhe për halë vëtëvendosjës. Po si ka thënë në Kosovë, nuk i ka thënë të azëm për opinionin kosovarë, edhe pse normalisht intervjisat e ti ku dhe që i jepë, dhe mirë, dhe gjohën në Kosovë. E gjoni, aja thotë këto për të dyja taborët, edhe për në Kosovë, në konsumë mrençëm, edhe për jashme ndërkomtarë, po jashme aje din që nuk i dhesë mo, ata nuk janë naif, mos me kuptue retorikat boshet Kurtit, mos me kuptue mungesën që e ka pas vazhdimisht të seriositetit. Ata e din, por kjo thot, atje nese dhe dhe dhe, në Kosovë e dhe sigurt. Pra ndaj, kjo është, për përseris, kjo është ankth i Albin Kurtit edhe i vetëvendosjes. Smlame për fundu, për ma te, por ka kontradikt. Këta të në kohën, fillimish kërkon Trumpin administrat, kërkon Kurtin një, kjo e ka akuzua Grenellin edhe qeverisën e Trumpit, pra këto të republikanëve. Dhe doli publikisht të kërkoj votimin. Kur vinë demokrat, na kemi me pas ndryshin pozicionit dhe kemi me arrit dosënime në lemin ndërkomtar. Erdhën demokrat, po shkojnë demokrat, edhe me tani jetë e ka pas. Escobari, Blinkeni, këtë naif jënë komë për Kurtin. Pra këtu kushtë që e vjenë, nuk ndryshon kur gjonë, këtu kemi me pas gjithë mund njëtën qasje. Gabim ndërkomtarët, kaj stereotipi jonë që buron nga i kalume komuniste, aj paragjykimi jonë për Evropën, këta si komunistë që jonë e urejnë Evropën, kanë antipati, kanë aversion për përëndimi, për kulturën përëndimore, për politikën përëndimore, edhe që ku jemi sot. Pra, nuk një shumë kur gjonë, Kurti ka më justifiku, ose ka më ankuar njetë, si me Trumpin, si me Bidenin. Pra, këto nuk bënë kur qyshën kësi Kurte me ra qytetari Kosovës. Nuk është që s'mund këndi kem administrata, si shka pasur Kurtini. Mund nëndruhet qasja Amerikanëve, karshi i Balkanit, edhe na nuk përmohem këtë pjesë nëse vjen Trumpi, pa jo qasje nërëshon si me Kurtin, si pa Kurtin. Pra nuk ki fuqime në ruat qasje, që të Kurti ka refuzu me kuptue, kërë prej fillimit mandatit e ka pas një problem kryesorin base, nuk e ka kuptue, s'ka qeni vetë dishëm për pa fuqine vetë. Në fillim ka besu për një me, që me fjalime, me retorikat boshe që e impresionon militantin, ka me impresionon Macronin. Ju me kujtojt, kushekë në Francë, edhe kini pas ju analisë në studio, po ishin i kalion dhe i hapon president e Evropës, Albin Kurti të ju folë për politikë. Kuj pi kalëzën për demokraci për politikë? Francezve që e kanë rikëthyju demokracinë mas revolucionit a? Mas një këshumë. Macronit i ka folë për revolucionin bërgjes francez. Po, Putinit ashtë kam i folë për ato bolshevik në një minë që këto Barsoleta nuk bënë mi hongër qytetari Kosovës, që të kom halin. Pra ndaj këtë njeri lyhme lonë mu përbalë me dëshrimin e vetë. Një qeveriri pa Kurtin,
është e vështirë dorën zemër, po ka mundësi me bën diçka më mirë ose më rikuperue atë domin e madh. Tash vendosja e përdor edhe këtë argumentin tjetër, pra që opozita po friksohet dhe prandaj ne do ta shohim deri në fund zgjedhje sepse e dinë rezultatet. Pra, zgjatja e mandatit kurtë deri në fund e dobson mbas edhe më shumë opozitën, apo jo sipas jush? Po, kjo prandaj është çështje kush e bën më mirë ligjërimin publik, a bën opozita parlamentare, a bën qeveria kurti. Po, këta e përdorin. Në këto vitet e fundit dihet kush e bën më mirë. Po pra, po kjo fatkeqësi për opozitën edhe. Se fatkeqësia më e madhe është edhe për Kosovën, që s'kemi as opozit parlamentare. Këta janë të ndërshtuar, unë po them, nëse kurti u jep shenja që këta kanë mukon pushteti i ardhshëm, pavarësisht deklarimeve që i kanë naim, që na nuk shkojmë shumë në pashë Lumirin në emision, e pashë Ramushin, i kanë përcjell këto zhvillime të fundit, pavarësisht deklarimeve, na e dim sa vlen deklarimet e partive opozitare. Sidomos le të kesë. Ta kesë po flasim, se aty veqë si se jeshe pushtetin, aji vrapë shkon Ramushi. Që që unë nuk kom besë të këta. Unë e kom shpresë që këta shpresë, për fatkeqësi këtë rasi bjen, që këta veq për shkak të frikës që sajnë debakull, nuk kanë mja dhënë luksin Albin Kurtit me shkunë zjale. Por ndryshe, me pas oferta, dje e pam një takim, mësa ro, një takim të ambasadorit Amerikan me Lumir Abdigjikun. Masa të takimi, nëse është interesi edhe Amerikanme me që u vendin në zjale për akoshme, e që i shkon prapë në favor të Kurtit, këta ndrojnë qëndërimin. Nëse dikush pret, le të keja me pas konsistenca dhe qëndërshmëri, sidomos në ndërkombëtarëve. A sheni një ndërlidhje të tillë pra edhe me Osmanin Baku Hovenier, edhe me Abdigjikun, sot letra, kjo letra e Krasniqit për Abdigjikun e Aradinaj, pra, sepse po hym në javën vendimtare. Po hym në javën vendimtare, pakton çish po vrejot me ato që vendim në publik, sepse qeveria nuk është transparente, na nuk dim, na jemi njerëz që nuk kemi njerëz që nuk dim me marr informata se nuk dojmë. Na skemi informata, s'po na jep qeveria. Pra, çish po shihet publik, çapo lexojmë tash, edhe kjo State Department Amerikan e ka një disponim me qëve vendin zgjedhje. Në basë shpreson me një konstelacion të ri politik, ka më konë ma letë negocimi, por mi implementuat të marveshje. Nëse është edhe dëshirë Amerikanëve, ose skenari Amerikanëve, kom frikë që edhe AK-ja dhe LDK-ja e thujën në fund edhe e pranen Po mirë dhe, tash edhe të akuzash për mos koordinim me aleatet, edhe të ndëgjosh aleatet, prapë edhe këtu ka një kontradikt. Jo, nuk ka kontradikt, na nuk jemi për mos më koordinu me aleatet, po ka dy, këtu janë dy gjendje, o koordinimi, o subordinimi. Këta janë të subordinum, edhe kështu një kam prunë vetit këtë pamundësi ndryshe për vetë të subordinum, për shkak të performancës vetë të dopt që e kanë pas për 3 vjetë, se të kishin qenë ma sy hapon, të kishin qenë opozitar për një me, por 3 vjetë sa ka qenë kurtin qeverisje, sot kishin folin në ryshe. Se pësë të ja kërësish më shumë po e kritikën opozitën kove të fundit, se sa pushtetin. Pushtetin po se po edhe opozitën. Po, na besojmë që të dyat janë problemi Kosovës. Edhe pse në polet të kunder ta, prapë se prapë, kur je i pasin qertë, edhe kur nuk je bindje edhe ideje edhe projekt politik, të dyat njët i bëjnë donë Kosovës. E ne, po dojmë e kalzuse, edhe na kemi edhe vetë si synim, kur do që ka zgjedhje, me garuë si alternativ opozitare. Najmi ka i thona, najmi shumë korrekte dhe racional në këtë pikë. E dim që zgjedhjet së më mi fitue asë një parti, po PSD-a po garonë për një alternativ opozitare. Nëse diku i pëngon pushtetja autoritar, tendencat autoritaret kurtit, ata nëse dëjnë këtë loj autoritarizmi me luftue, e kanë një mundësive që PSD-n, PDK, LDK, AK, jënë të marume. Pra ndaj na që tu e kemi synimin, me i këllëzu njerëzve që nuk ka marrë fund në gjithë ka për Kosovë, ka një alternativë opozitare, ka dikush që nuk e ka frikën kurtit. Se duket që forma se si do të shkuen zgjedhjet dhe ditë përcaktuese, apo jo, për qëndrimin e PSD-së fund? Nuk është më sekret, na kemi një vendim kryesisë PSD-së para një viti e gjysëm që na do të marrim pjesë në zgjedhjet e ardhshme, por këto zhvillimet e fundit politike që po i ndjekim, qysh skenari po luhet si pas regjisë Kurtit, filmi po luhet si pas skenarit e regjisë Kurtit, na menojmë që pjesëmarja në zgjedhje mundet edhe me jabon ma shumë, si më thonë, argatin Kurtit. Në që këtë punë, do të arishyrtojmë me një mledhe të shqyllit për gjithë nëse shkohet në zgjedhje, e thrasim një mledhe urgente, edhe e ridiskutojmë, a duhet, as duhet, edhe a është mirë, as është mirë, sa i shërben kjo Kurtit, sa i shërben interesit ti, mu dokë si kur demokrat, me pjesëmarja sa më të madhe partive në zgjedhje. Nuk e dim sakt, por pas
pasi të marrë këshilli përgjithshëm, gjithmonë flasim në rast se shkohet në zgjedhje, atëherë ju drejtojmë. A ka të bëjë pikrisht me këtë që zënit bëni pjesë e këtij skenare siç po thoni të kurtit apo edhe për shkak të rezultateve që friksoni të t'i kini në terren? Jemi por ditë, ju besoj po i vreni, po i shihni edhe komunikimet tona, postimet tona në rrjetin social Facebook e Instagram. Na kemi tubime çdo javë, kemi antarësime të reja çdo ditë. Nuk është frika te rezultati, sa është frika te ajo që nuk po dojmë edhe nuk bën mjalujt kurtit fasadën e të qenit demokrat. Është mirë njerëz me kuptuar që ky nuk është veç demokrat. E por ne ka problemi madh. Kur smujmë ndryshuar këtë çësje, nuk ja bëj argatin që ai më dal lideri demokrat. Kjo që këtë punë thash do ta rishqyrtojmë në mbledhjen e këshillit përgjithshëm që do ta mbajmë në rast se shkohet në zgjedhje. Po për bindjen teme atë PSD-s, nuk e besojmë që kanë pas zgjedhje. Gjithçka u ndodh tonën me që është ajo afati fundit edhe është dita finale, po thon kushtimisht. Pastaj jo deri tajtën kaku. Sipas deri tajtën, sipas rrethanave edhe vendimi jon për me shkuën zgjedhje. Po aktualisht e kemi një vendim që kemi me marr pjesë në zgjedhje. Faleminderit shumë zotë Shfar. Faleminderit për ftesën. Faleminderit edhe për ju të nderuar shikues, ka qenë gjitha për sot, por edhe për këtë javë, ne do shihemi sërish javën e ardhshme, ndërkaq që pas pak vjen si zakonisht edicioni qendror i lajmeve në orën 18:30, vazhdoni të sinjoroni me programet e televizionit të gazetarëve. Mirëmbrëmje.